Mirë, do trajtojmë të tjera çështje së bashku, zotin Ndreca, do da të flisim pak për komisionet hetimore. Ndërsa opozita prigati 2 muajsh dhe më shumë kërkon ngritjen e 8 komisioneve hetimore, Partia Socialiste vjen me një tjetër variant, ka qenë zonja Felaj pak ditë më parë, e cila kërkon pra Partia Socialiste disa ndryshime në ligjin për ngritjen dhe funksionimin e komisioneve hetimore. Përse pikërisht tani vjen ky propozim kur komisionet hetimore janë kthyer në një moll sherri mes majorancës dhe opozitës? Jo, në fakt nuk është tani. E vërteta është që më një herë mbas komisionit famshëm Tabaku u deklaruar nga Partia Socialiste, nga kryetari i Partisë Socialiste apo kryeministri i vendit, deklaruar që do rishihet më një herë ligji për komisionet hetimore, sepse në fakt komisioni Tabaku ishte shembull i qartë i mos respektimit të asnjë procesi tregu ligjor, mos respektimit procedurë, mos respektimit dinitetit të njerëzve, mos respektimit të parimeve kushtetuese që kanë bënë ato që janë një prej cilëve është prezumimi i pafajësisë. Pra për gjykimin tim si jurist, me që një afun kushtetuese në Republikën e Shqipërisë, ishte një komision dizastër nga pikpamja e procedurës, flas. Dhe kishte një arsye, përveç arsyeve tjera, përveç sjelljeve politike, po kishte edhe një arsye shtesë, si ishte vetë ligji, i cili është ligj shumë arkaik, shumë i paplotësuar, siç duket atëherë kur është bërë me një, le të themi, më shumë i dakordësi politike se sa i dakordësi konstitucionale, pra nuk ka parime të përcaktuara qartë mënyrën se si funksionon një organ kolegjal dhe garant, që tjetë dhe garant i procesit të rregullt ligjor se çfarë do hetimi që ndodh nga parlamenti, duhet të bëhet mbi bazën e një procedure të saktë, të rregullt, pa denigruar njerëzit, pa denigruar personat të cilët shkojnë atje për të ndihmuar komisionin për të bërë punën e vet, dhe pa paragjykuar dhe pa përcaktuar kush është fajtor e kush nuk është fajtor, rol cili nuk e ka parlamenti as komisioni hetimor. Parlamenti dhe komisioni hetimor në këtë rast ka vetëm rolin e monitorimit të politikave të bëra në mënyrë që parlamenti si pushteti ligjvënës të ndryhë, ku është të nevojshme, ku konstatohet, për të nëmarë iniciativa ligjore. Po, përse tani, nuk mund... përse bëhet publik tani, jo, nuk përse kërkohet tani? Publik. Po, jo, pak bër... ditë më parë është bërë jo, nga zonja Felaj. No, nuk është kjo kronologjia, kronologjia është tjetër. Janë opozitarë, cilët pikërisht tani, në një moment kur ata kanë meraqe të tjera, kanë ngritur një, le të themi, një tymnaj të madhe politike referuar faktit që majoranca nuk i lejoka këta që të ngrenin komisionet hetimore. Grupi për ngritjen e grupi për bërjen e ligjit të ri në fakt ka kohë që është ngritur. Thjesht është pritur opozita për të marrë pjesë, por opozita s'ka dënjuar të marrë pjesë. Tani në kushtet kur majoranca gjykon që ligji është antikushtetues, ashtu siç e ka thënë në fakt edhe gjykata kushtetuese në disa vendimet saj, cila ka dhënë shqetësimin që duhet për të ketë përcaktime të qarta se si ngrihet komisioni hetimor, objekti i komisionit hetimor. Kjo është arsyeja pse majoranca ka vendosur që mos të ngrihet komisioni hetimor. Atëherë sigurisht lind nevoja që ligji të miratohet shumë shpejt, të kemi një bazë ligjore ku pastaj mos të ketë më mundësi, opozita në këtë rast, që të ketë pengesa. Jo, në fakt opozita nuk ke përkthen ashtu. Deri më tani me argumentin, dakord, me argumentin që po i mbyllet goja, dakord, që po i mbyllet goja opozitës, me argumentin që e përjashton nga çdo lloj. Do të jesh ose shurr ose çorr në mënyrë që jo se i verbur më saktë, fjala çorr është më e rëndë. I verbur që ti mos shohësh që gjatë gjithë se kjo opozita e ka pasur gjithë lirinë e mundshme për të folur e për të bërë veprime opozitare, por nuk mund të kthehen parlamentin në një vënd ku e gjithë loja politike apo e gjithë vërimtaria legislative imponohet agendave personalet, personajëve të caktuar në opozitë. Parlamentet ty është për të bërë ligje për qytetarët e këti vëndi. Dhe shumica ka përgjithsin më të malë, pa përgjithsin shumicës për të vijuar i socialisht. Dhe korë, se qëfar agende ka opozita, e mban përgjithsin opozita, e mban përgjithsin sa liberisha, ata kërkojnë ngritjen e 8 komisioneve hetimore, dhe pretendimi e vazhdueshme, Partia Socialiste është se nuk kanë objekt. Jo, nuk është se s'kanë objekt, nuk kanë objekt përcaktuar. Ndër të tjera, qartësisht. Nuk kanë objekt përcaktuar qartësisht. Dhe korë, ti marim me radhë, për shumull, janë disa në fakt, Porti i Durrësit,
nuk është objekt për të hetuar? Përse? Si që është kjo porti Durrësit? Që do më thonë porti Durrësit? Partia Demokratike pretendon se është një aferë korruptive. Edhe parlamenti është ngritur për të nxjerrur aferën korruptive. Mund ta, okay, dakor, për ta kuptuar çfarë. Eksaktësisht pra kjo është ajo që thotë gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese në vendimin e saj thotë parlamenti në realizimin e hetimeve parlamentare duhet i përmbahet objektit veprimtarisë tij. Nuk mund mbivendoset kompetenca institucione të tjera dhe as nuk mund sillet si mbi pushtet. Pra është një ndër pushtetet i cili duhet ruaj kufizimet e tij konstitucionale dhe nuk mund sillet si prokurori, as nuk mund sillet si administrator shtetëror. Ai është një veprimtari administrativ me që të folë për këtë. Mund të marrim dhe një tjetër, sepse janë disa. Marim, çdo ditë dalin 100 reakte nga administratorët shtetërorë dhe gjitha këto akte mund të kenë gjitha dyshime. Dhe si prej këtyre komisioneve që kërkon opozita nuk ka një objekt të përcaktuar, zoti Ndreca? Jo, po flas për tre objekte të cilat janë rrëzuar. Këto që përmendë ti, meqense ti e përmendë, un po të them që ky është një veprimtari e qartë administrative e qeverisë shqiptare. Tani, nëse është e gabuar, apo jo, e para përcaktohet nga gjukata administrative e këti vëndi, se pra ne janë hargjuar miliona euro që të ndërtojnë një gjukat të posaqme që kontrolon aktet administrative qeverisë shqiptare. Qa do të thotë kjo? Kontrolohet pra në funksion parimit check and balance, është gjukata administrative ajo që qekon veprimtarinë e qeverisë dhe e riparon potencialisht këtë veprimtarinë nëse konstatohet se është e paligjshme. A nëse ka akte korruptive, atëherë opozita, ashtu si që ka treguar Vullnetin me epsh të mall për të bërë kallëzimin penale, e ka rrugën e hapur të bëjë kallëzimin penale, t'i çojë në organin i cili është ngarkuar nga kushtetuta përsëri për të bërë hetime penale. Ndërkohë që parlamenti nuk është për të bërë hetime penale. Dhe asë nuk mund të nxjerrë, pra ky është turpi i procedural i Komisionit Tabaku, e cila përcakton se kush është fajtor, kush nuk është, kush jo. Ndërkohë që kjo është shkelje e hapur e kushtetutës, sepse as nuk ke instrumentat e duhur, as nuk ke kompetencat e duhur, dhe as mundësin që të përcaktosh në rrugë parlamentare korrupsionin ose jetë një veprimtari e caktuar, qoftë administrative, qoftë gjyqësorë, se nuk bën korrupsion vetëm gjyqësorë.